realizu me Shqip? Vetëm një. Vetëm një? Po. Vetëm që kjo po. Tradhtarja? Tradhtarja, po. A ke marrë drejtat autoriale, i ke marrë pi po. Ilir, Ilir Berani? E kom thirë Danin, Dani e ka thirë Ilirin. I ka thonë që po, që po. Ta më puna me ta, se pe e knove shumë një stil ndryshe dhe e knove shumë mirë. Bash... Danin e du shumë, e kom pas idol të një edhe. Bravo. Edhe e duhe ditë sodit, normal. Ama, këndimi prej adin boshnjak që shknojnë edhe qaj stili edhe me qitë verzion, adin ja ka dhonë një farë shmeki tjetër krejt. Po. Dhe së ndryshe kënojnë, adin boshnjak. Gjithë jam onu me knu me zonin tam. Po. S'kom... Jo, me imitu në e kanë korë tjetër ose në e një. Po, imitator të mirë, po kur s'kallojnë mirë. Kur s'kallojnë mirë, kur s'përparojnë ata. Po, se bojnë emrin e vetë, e, ashtu e di moti që do të me knu me zonin tonë. A ke menu në erë mi mjëllë flokët? Jo. Që sa je kështu? Jo, më pfff, qa po ditash. Menageri për shatë ose dino, borë. Ata pe kësirë. Kshirë mu! Alo, pa njëftu këti i pasë në rof lëk të po. 20 vjetë po. 20 vjetë. 15-20 vjetë. Ama ti qëta që që jemë su edhe unë së kisha mujtë me të paramenu. Edhe mami së më kishë njot. Edhe së kishë njot, jo. Njot bash. I kujna jënë të lindën për me konë qela. Pa. Jo më konë frarë, me flokët jo. Unë me flokët së shumë. Unë i them që ka, sa të rrejë që s'ka flokët. Të lutëm ose bëni këtë, mos në ditë linga vete në mënyrë kaq. Asni fermë.